që do të flasim për zhvillimet e fundit në mbyllje të kësaj jave, të cilat kanë qenë të forta. Do t'i analizojmë avokatin Gylsen Zhdima, drejtuesi i fraksionit Reforma Reale. Avokat, përshëndetje dhe faleminderit. Përshëndetje, faleminderit për ftesën. Avokat, kemi pasur ndërheqje largime, zëvendësime, si mund t'i themi, në kryeministri, ikën Angel Agaçi, por edhe shefja e kabinetit ministrit Edi Rama, ndërkohë që amerikanët, një zyrtar i lartë ka ardhur në SPAK 2 ditë më parë. Takime të rëndësishme në kryeministri nuk ishte, po takoi ministrin e Brendshme. Ndërkohë që vazhdon enigma për çështjen Balluku, duket sikur ajo harrua tashmë, zhvillimet zënë njëra tjetrën, edhe ja hodhi me sa duket me pezullimin, por ende nuk dihet se çfarë do bëhet me zëvendësimin e saj ose jo. Së pari duhet kemi parasysh që e gjithë situata e krijuar me rastin e zonjës Balluku dhe Akshin është si rezultat i asaj që zoti Rama ka thënë vazhdimisht që nuk do të bëj avokatin e askujt me drejtsinë e re që vetë ai e ka normuar, por në fund fare ai jo vetëm që bëri avokatin, por vendos si një akt të fundit ndryshime në kodin e procedurës penale, nenin 242, ku don të marrin në mbrojtje presidentin e Republikës, veten e tij dhe Këshillin e Ministrave. Të jem realist me ju. Pra, neni 242 quhet neni Rama dhe nuk quhet neni për kodin e procedurës penale. Për sa i përket rastit tjetër të skandaleve ose më mirë të mosmarrveshjeve që ka midis bashkëpunëtorëve të tij, që vim në momentin e mosmarrveshjes kur prishen pazaret paraprake, sigurisht që kemi këto ngjarje. Por ajo çfarë ju duhet kuptoni është që e gjitha kjo që është vendosur në epicentër të gjithëve lajmeve të fundit është spostimi të figurave kyçe qeverisë Rama 2013 në vazhdim. Pra, zoti Rama kërkon në një farë mënyrë të spostoj të gjithë ata të cilët i kishte bekuar vetë ai, i kishte madje edhe dhënë pushtet të jashtëzakonshëm, t'i heq ata dhe t'i spostoj në mënyra të ndryshme. Sigurisht në sy të publikut do të quhet dorëheqje, do të quhet shkarkim, por sigurisht ata nuk mund të largohen nga zoti Rama, sepse pikrisht ato kanë jetuar dhe bashkëjetuar me zotin Rama politikisht nga 2013 deri më sot. Zoti Rama nuk e ka të lehtë të spostojë as zonjën Balluku, por as zotin Agaçi, sepse në fund fare ata kanë qenë një ndër bashkëpunëtorët e tij. Por ajo që ne duhet kuptojmë është kjo. Zoti Rama i sposton sepse kërkon të mbroj veten e tij, apo i sposton sepse don të bëjë një marrëveshje politike për të shpëtuar veten e tij. Po ndoshta është vetë sikël apo. Është kjo e dyta që unë sapo citova. Don të shpëtoj veten e tij për shkak të mënyrës se si ai ka drejtuar vendin dhe se si ka administruar pushtetin në administrativ. Duhet keni parasysh diçka. Një person i cili është duke drejtuar shtetin ka pushtetin që përdor nëpërmjet administratës për të drejtuar në tërësinë e tij shtetin nëpërmjet pushtetit. Dhe në rastin konkret zoti Rama kërkon të spostoj jo vetëm personat, por edhe vëmendjen e publikut në rast se personat përfshihen në një hetim të jashtëzakonshëm nga vetë drejtësia e tij dhe konkretisht SPAK-u. Duhet keni parasysh që gjatë gjithë kësaj kohe ju nuk do të shikoni manualin e ardhur për sa i përket reformës së drejtësisë. Por ju do të shikoni që ekziston manuali i 1944 e në vazhdim. Pra, Partia Socialiste thjesht ndryshon tabela, sikur është edhe rasti i krimeve të rënda që ndryshon tabela të quhet SPAK. Asgjë më shumë nuk ka ndryshuar. Por ju duhet keni parasysh
që situata që zoti Rama po krijon është një situatë në favor të tij, që favorizon pushtetin e tij për sa i përket ndryshimeve ligjore si fillim dhe pse jo dhe ndryshime kushtetuese, kur zoti Rama mund të shfaqë një model të ri të qeverisjes së vendit, po patjetër me një partneritet të domosdoshëm me Partinë Demokratike dhe Salim Berishën për sa i përket pjesës së marrëveshjes kushtetuese. Ai gjysmë presidenciale. Edhe këte kemi thënë, po nuk është momenti të flasim për presidencial apo kryeministror, por ne duhet kuptojmë që gjithë kësaj kohe, zoti Rama dhe zoti Berisha janë shfaqur akoma më të fortë se sa mendohej, dhe zoti Rama dhe zoti Berisha mund të shpikin përsëri bashkë vitin 2008. Pra, të shikojmë që pas këtyre zgjedhjeve nuk erdhi fryma e re dhe nuk mundet të vi kurse si fryma e re, kur qytetarët shqiptar brenda dhe jashtë vendit zgjodhen po të njëjtën klasë politike pavarësisht rezultateve që ka bërë SPAK-u, edhe këtu do interpretim të çdo qytetarit i cili e mendon SPAK-un. Pra, mendon atë që unë them mënyrën se si SPAK-u vepron në aspektin e procedimeve penale. Avokat, por nuk kuptova, pjesë ju ndërpreva, nuk kuptova atë tani Balluku ja hodhi apo jo? Sido çfarë do bëhet me ministrinë dhe me postin e zëvendës kryeministrit? Akoma vendimi i gjykatës kushtetuese nuk është zbardhur sipas pretendimit të Partisë Socialiste. Por, të jemi realistë. Është në punë. Me zbardhjen e vendimit të gjykatës kushtetuese do shprehet rrezimi i kërkesës. Për sa i përket pezullimit të zonjës Balluku, duhet keni parasysh nga momenti ku gjykata kushtetuese del me dispozitiv, do thotë që zonja Balluku edhe kryeministri e ka marrë lajmin që pezullimi i vendimit të QKK-s kur u bë nga gjykata kushtetuese, zoti Rama është i njohur publikisht për sa i përket kësaj të heqje të pezullimit. Pra, për ata të cilët duan të interpretojnë momentin kur vendimi arsyetohet dhe publikohet dhe shpallja e tij, thjesht kjo mbetet në interpretim të çdo personi që don ta shikojë afatin në favor të tij. Por në të dyja raste është e sigurt që njërën palë e prek drejt për së drejti, ndërsa palën tjetër nuk e prek për shkak se ajo, pra SPAK-u, ka vepruar në mënyrë të atill që mundet të vazhdojë kërkesën për procedimin penal në masë sigurie ndaj zonjës Balluku, pra një masë më ekstreme, kur ju duhet keni parasysh që kur flisshim ne për rastin Berisha, që detyrimi i paraqitjes nuk duhet të ishte bërë arrest në shtëpi, ata vepruan duke shkelur edhe ligjet. Vetë gjykata kushtetuese tha qartazi që arresti në shtëpi ndaj zotit Berisha, ndalim për të dalë jashtë shtetit dhe masa të tjera të cilat ishin vendosur, nuk janë në proporcion me atë që kërkon vetë ligji. Kjo do të thotë, në rastin konkret, zoti Rama ka vepruar duke favorizuar veten e tij si kryeministër viktim ose riviktimizohet vazhdimisht nga ngjarjet të cilët janë po në oborrin e tij. Kjo nuk do të thotë që drejtësia aktuale është e pavarur apo e paanshme, por ajo tregon qartazi që zoti Rama është një lojtar i cili kërkon të bëj aktrim, ashtu dhe e bën aktrimin, por duhet të keni parasysh që në aktrim zoti Rama merr pasoja të rënda, përgjegjësi të rëndë dhe në fund fare llogaridhënien do ta japi atje kur aty do i kërkohet patjetër. Avokat, çështja e dytë që kam dëshirë të diskutojmë lidhet me e ndërthurur dhe kjo me drejtsinë me SPAK-un sigurisht. Kemi pas një vizitë të një zyrtari të lartë të Departamentit të Shtetit
në SPAK, në prokurorinë e posaçme, zyrtari fusha që mbulonte ishte për çështjet e Europës e të Eurazisë për narkotrafikun. Pra dhe njëherë shkojmë tek problemi i tyre, aty ku ata i kanë dhënë sinjale të shumta kohët e fundit. Ndërkohë që kemi edhe afatin që po s'ka don janari iku edhe gjysma e shkurtit 90 ditët. Pra si duhet të shikojmë në tërësi, ndërkohë që Partia Demokratike Sali Berisha akuzoi që Rama si është mbyllt dera në konferencën e sigurisë në Munich, aty ku është Rubio dhe zyrtarë të tjerë amerikanë. Pra në tërësi, si duhet ta lexojmë gjithë këtë? Ardhja e një Amerikanit në SPAK ose ardhja e një Amerikanit në Shqipëri duke përjashtuar takimin drejt për së drejti me zotin Rama nuk bën që zoti Rama ose nuk kep kuptimin që zoti Rama është i izoluar. Sepse ju duhet keni parasysh që në rast se nesër vjen papritur një ambasador në Republikën e Shqipërisë, sigurisht dhe detyrimisht duhet shkojë takoj presidentin dhe më vonë duhet ketë dhe komunikimi me kryeministrin. Pra, edhe sikur të vi ambasadori përsëri, ju do të shikoni që po ambasadori do respektoj linjën e tij. Dhe dua të them diçka për opinionin publik që mendon që zoti Rama është në një vështirësi. E vërteta është po, por a është në një vështirësi ndërkombëtare apo kombëtare? Kjo mbetet për të parë. Por a është në një vështirësi për sa i përket morale? Po, është, sepse në raport me atë që ka thënë që drejtësia është e vetja dhe ai e ka bërë që ky popull të besojë që nuk do të ekzistojë korrupsioni ashtu siç ekzistonte në kohën e Saliut, ashtu siç e thënë të tjerë që u bën Nami, ku ndërkohë këtu është bërë hataja, edhe këta përsëri gjejnë mënyrën ta justifikojnë, duhet të keni parasysh që takimet të tilla që ka SPAK-u janë të detyrueshme të ndodhin për arsye sepse investimi amerikan është krejtësisht të SPAK-u dhe nuk është një investim i cili nuk ka një benefit, pra diçka që duhet marrin mbrapsht. Duhet keni parasysh gjithashtu butonin e kuq për pezullim. Pezullimi i zonjës Balluku nuk ka lidhja a është typ amerikani apo jo. Pezullimi i zonjës Balluku duhet keni parasysh. Tek ajo avokat është bërë pa dijenin e amerikanëve ose të tjera mund të bëhen pa dijenin e tyre, pra mund të bëhet një CC që të vendosen dijenia apo? Jo, ju duhet keni parasysh diçka. Shtetet e Bashkuara të Amerikës nuk janë shtete të cilët nuk janë serioze. Pra nuk është për shembull politika e jashtme, nuk është si politika jonë që zgjohet Rama dhe thot do prish sot gjithë Shqipërinë dhe populli as reagon fare. Por Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe Departamenti Amerikan i Shtetit ka një politikë të vazhdueshme, të palëkundur, por e ka graduale për shkak të rrethanave që ndodh në administratën e vet. Që do të thotë, kur ishte Bideni, e njëjta linjë ka qenë me pak devijime, me pak ngjyrime, por ka qenë e njëjta linjë. Pra do të thotë, edhe në atë kohë, edhe në atë kohë i ekzistonte narkotrafiku, ekzistonte monitorimi dhe mos harroni faktin që në kohën e administratës Biden plasi skandali me Gonigal. Pra, do të thotë, për ata të cilët mendojnë që Rama i ka rregulluar të gjitha marrëdhëniet sepse erdhi Ivanka, gabojnë. Po sa diskutojnë duket avokat, më duket se ka një tërheqje atje. Po dhe kemi thënë këtu ne që vetëm së vërnetin. Vetëm tërheqje. Po ashtu bëhet fillimisht dhe pastaj tërhiqen totalisht. Por shiko tani ç'a ndodh këtu me rastin e politikës amerikane. Amerikanët nuk janë kalamaj në politikën e jashtme. Pra, politika e jashtme dhe geopolitika është në duar të amerikanëve. Duam ne, nuk duam ne, ata e kanë. Për sa i përket politikave financiare të Amerikës, dihet që është e dobët. A keni parasysh se ata shpallin vazhdimisht falimentin e kontrolluar. Por në politikën ndërkombëtare ata kanë një manual të caktuar të palëkundur. Doktrinë. Thjesht vetëm bravo, doktrina e tyre, po unë e them manual, mos e them doktrinë se nuk është mirë se
ka diçka tjetër të kuptim lere, mos e thuaj manual, pse? Sepse është linja e tyre. Në rast se ti thua një fjali tjetër, qytetari nuk e kupton qartë. Kurse manuali është diçka që është i përdorshëm. Problemi është, avokat, çfarë solli ai që erdhi përveç manualit? Solli në kur blen një lavatriçe apo kur blen një laptop, ke një manual aty, ke diçka si hapet, si përdoret, si rregullohet. Pra, ne kështu jemi një shtet i cili do ti, nuk do ti, du unë, nuk du unë, ne ja kemi dhuruar në mënyrë indirekte sovranitetin e Shtetit Bashkuar të Amerikës. Pse? Sepse ne mendojmë, ose populli, mos të vendosim, se kanë njerëz që nuk, jo një gjithë populli, po një pjesë populli. Mos ishim shteti 51, çfarë problemi do kishte? Po Shqipëria nuk bëhet kurrë si shteti 51, po as si 52, dhe as si 53, as 54. Do ishte keq apo do ishte mirë? Këtë nuk kuptoj. Po jo, ne nuk jemi afër atyre dhe nuk mund të bëjmë politikat e atyre pa që në Bashkimin Evropian. Sepse Shtetet e Bashkuara të Amerikës duan Shqipërinë në shumë institucione që të kenë shumë vota. Pra, Amerika ka një votë, po kur ke Shqipërinë ke 2, kur ke Malin ke 3, ju mendoni që Pra, jo, unë nuk mendoj asgjë tjetër përveç asaj që populli jonë e ka vetë normuar dhe vetë pranuar pa reagim. Pra, ne si komb kemi dhënë autoritet tek Shtetet e Bashkuara të Amerikës të kontrollojnë në një farë mënyrë sovranitetin tonë. Dhe dali dikush dhe thotë nuk e ka bërë, nuk e kemi bërë. E kemi bërë që kemi te dhe mos të dalim tani në situata tjera. Por, ajo që ndodh në vendin tonë është anormale. Çfarë? Ne në vend që të themi që ndëshkojmë ata të cilët kapen nga reforma e Zotit Rama, dhe vetë Zoti Rama i ka mbajtur në oborin e tij, duhet të ndëshkojnë me votë për shkak të situatës së krijuar. Por, duke qenë se sot kemi një situatë tjetër dhe Zoti Brau sapo ka marrë detyrën dhe ende nuk ka reaguar dhe nuk ka bërë asnjë veprim që duhet të jetë në pra duhet të jetë në një nivel shumë të lartë se Zoti Dumani, sepse kemi të bëjmë edhe me një konkurrencë së brendshme brenda SPAK-ut. Pra, Zoti Brau nuk mund të firmosi urdhë arresta për për drejtora, për njerëz të cilët s'kan fare vlerë për sa i përket aksionit. Pra, Zoti Brau në rast se do të bëjë një aksion, duhet shkojë o të merret me sekretarin e përgjithshëm të Këshillit të Ministrave dhe të arrestet në Luxemburg. Pra, do të thotë që nivelin e ka pothuajse të njëjtë sepse është po në oborrin e kryeministrit, ose të bëjë një kërkesë tjetër drejtuar kuvendit për të bërë një arrestim të një deputetit, pra që është i pjesë Partisë Socialiste. Por në rast se Zoti Brau shkon edhe godet pjesëtar të opozitës, kjo nuk është e mirë sepse do tregohet që ai është në të njëjtën linjë, por nuk ndryshon asgjë. Pra, Zoti Brau në rast se shkon edhe bën një arrestim të tillë, të fortë, të cilët kërkon mirëmendim dhe patjetër një veprim institucional, sigurisht që ju duhet keni parasysh që ai po vepron sipas manualit të mëparshëm. Por lind pyetja, manastiri kur ai është rrëfyer, është manastir kombëtar apo ndërkombëtar? Ndërkombëtar. Sepse këtu jo prit. Prit se atit 13 vjet në pushtet, atit thot hajnë dardha tjerë prapa krau. Tani prit edhe ti. Ai se dinte i shkret, viktim. Tani, këtu kemi një lojë tjetër, të cilën asnjëri nuk e ka studiuar, por duhet të fillojmë ta studiojmë. Gradualisht, do shfaqen në opinionin publik dy ambasador të rëndësishëm të Bashkimit Evropian, që është një, ambasada gjermane në Tiranë, duke marrë rekomandime nga Gjermania, dhe ambasada franceze në Tiranë, duke marrë rekomandime nga Franca. Në të situatë që jemi sot, këto ambasada kanë vepruar në mënyrë shumë indirekte dhe jo direkte, sepse ja kanë lënë topit ambasadës amerikane. Ambasada amerikane, ambasada gjermane dhe ambasada e Francës në Tiranë janë në një bashkëveprim të heshtur
në sy të opinionit publik. Që do të thotë, në rast se ambasada amerikane flet për krimin organizuar, kartelet e drogës, dhe Bashkimi Evropian në tërësinë e vet do flasi për kartelet e drogës. Dhe këtu sigurisht që do t'japi një mesazh të qartë tek qeverisja e vendit. Pra, zoti Rama në këtë momente është në një situatë në pikpyetje, sepse përderisa thot ai që spagun e ka bërë unë, sigurisht edhe ndërkombëtarët do thonë shumë fal, po ne kemi investuar. Tani kush pyetet më shumë, ai që krijoi apo ai që investoi në një jetë kapitaliste? Dihet. Pra, zoti Rama në këto momente që jemi është në një situatë kur ato të fjalit të cilët ka thënë dikur duke lavdruar spakut, duhet të fillojë dhe të shtrembi dhe të thot gjëra të ndryshe nga ato çfarë ka thënë gjatë disa kohë. Pra, zoti Rama në këto momente që jemi do përpiqet të thot që unë nuk ngacmoj spakut, pra në sy të publikut do thot unë spaku nuk e ngacmoj, ka detyrën e vet. Dhe në sy të publikut vazhdimisht do thot, në intervistat të cilët ai do dali, patjetër do të dali të japi, edhe aty ai atë gjë do thotë. Pra, opinioni publik do mendoj si kur Rama nuk po prek spakun, por Rama do ta prek spakun, sepse pikrisht komisioni Xhafa dhe ministri i drejtësisë, vetëm ministri nuk është ai, po gjithsesi, ekzekutori i porosive të Ramës, do të veprojë duke ngacmuar reformën në drejtësi dhe spakun. Pra, Rama në këto momente don të bëj një veprim duke treguar që unë nuk i kam të kontrolluar, sepse mua mi kanë marrë të tjerët në sy të publikut. Por e vërtet është krejt ndryshe. Ai e ka kontrollin, por ai çfarë nuk mundet do të përfitojë apo të ndërhyjë. Influenca e të huajve në këto dikastere të rëndësishëm të drejtësisë. Dhe influenca që Rama ka pasur më përpara është konsumuar. Pse? Se ambasadorët 3 vite rrin këtu, ikin, ndërsa Rama ka qëndruar. Pra do të thotë që ai në rast se dyshohet për ndikim të palishëm, kam problem se s'kam prej flokët, dhe në rast se dyshohet për ndikim të palishëm, sigurisht do thotë që Rama nuk ka më linjën si e kishte më përpara. Pra, t'jap një shembull të. Në rast se ti del dhe fillon edhe flet për disa komunitete duke mohuar të drejta, të del ky ambasadori evropian dhe të thotë, kush jeni ju? Në rast se Rama shkon edhe bën një ndryshim në një nen të posaçëm, këta nuk dalin të reagojnë. Më fal, po në të dyja raste nuk është shkel kushtetuta, sepse ti në kushtetutë mbron minoritetet. Çfarë do lloj pra orientimi të kemë? Po në rastin e ligjit në drejtësi, ti nuk e shkel prap kushtetutën, se bazohet mbi kushtetutë dhe ndryshimet ligjore. Pra, duke ditur ti që më përpara ka bërë namin, e kupton? Tani vjen momenti që këto janë përplasur me njëra tjetrën. Pra, kanë pësuar përplasje, goditje, dhe nga përplasjet që kanë pasur, tani këta janë në aktivizimin, pra në riaktivizimin që ne duhet të bëjmë atë manual që ka bërë kolegu i më parshëm, apo jo. Dhe prandaj them që situata që zoti Rama është në këto momente nuk është në favorin e tij, por kjo nuk mund të bëhet kur se si në favorin e tij. Sepse në rastin konkret, ti ke 2 ngjarje që po zhvillohen. Një, gjyqi i UÇK-s në Hag, dhe 2, arrestime të mundshme që mund të kesh brenda policisë së shtetit ose brenda oborrit qeveritar. Dhe oborri qeveritar në kupton disa oborre, që do të thotë në nivel lokal, në nivel qendror dhe në institucionet të drejtësisë. Pse të institucionet të drejtësisë? Sepse spaku është institucioni që kontrollon të gjithë të tjerët dhe asnjë institucion tjetër nuk e kontrollon. Ndërsa tani do shpiket alibia që spaku duhet të kontrollohet, sepse ne ku e dim që një prokuror nuk është i shitur të serbët tek
kinezët apo tek rusët. Pra do të thotë që Rama gjen alibin për të bërë ndërhyrje dhe për të futur në ndryshime të tilla, për të bërë një kontroll politik të spakut, sy për sy tani e tutje. Pra, jo të mashtrimi që ishim përpara që thoshin këta drejtësia e re. Po cila është drejtësia e re kur ti ke Arben Krajin që vjen nga koha e komunizmit dhe fut në reformën e famshme në drejtësi. Kur ti ke Altin Dumani që vjen nga koha e plepave 1, nga OPG u bë prokuror. Pra, ti e shikon që plepat 1 shkojnë te plepat 2. Dhe ti si mundesh të mendosh që reforma në drejtësi është kaq shumë e pavarur, kur ty gjykatësi i gjykatës kushtetuese dhe gjykatës së lartë ka lidhje familjare me antar dhe deputet Partisë Socialiste. Pra, në cilën drejtësi ti mendon që nuk ekziston politika? Prandaj, duke qenë duke thënë të vërtetën, reforma në drejtësi dështoi jo sepse nisi keq, po sepse gjatë kohës dhe gjatë lëvizjes së fuqisë absolute të Ramës, vim në momentin ku personi nuk është më koherent me veten, as me aktualitetin, për shkak se u gëzua ku arrestua Sali Berisha, u gëzua ku arrestua Ilir Meta, u tepër u gëzuar ku arrestua Jon Veliaj, dhe tani kur është momenti të tregoj që jemi republik parlamentare, shpik artifica të tilla parlamentare për të treguar që nuk kemi republik prokurorësh, po republik parlamentare. Prandaj u them juve që shikoni se si është loja e Edi Ramës, qytetarët shqiptar të mendojnë që drejtësia triumfon, drejtësia ndëshkon Sali Berishën, ndëshkon Ilir Metën, ndëshkon Ilir Beqajn, ndëshkon Takon. Pra, në sy të publikut, ndëshkimi, kapja, por në fund fare çfarë është? Politike dhe jo penale. Avokat, unë të falenderoj shumë për bisedën dhe çështjen që trajtuam. Të jam mirënjohës shumë për kohën. Të lutem përpara se t'ju përshëndes, më jepni me një po se jo një përgjigje për pyetjen që kam për ta vazhduar më pas 3 ditë më pas kur ta shohim nëse do bëhet fakt apo jo. Rama do të niset për në Amerikë në 18-19 për në bordin e paqes apo jo? Unë do kujtoj rastin kur Donald Trump në mandatin e parë tha që unë do pres shtetet e NATO-s që paguajnë rregullisht kuotën dhe do ulen me mua në darkë, ndërkohë shtetet e tjera të marrin plaçkat dhe të zhduken dhe të kthehen në vendet e tyre për shkak se nuk janë korrekt me pagesën. Ndërsa te kjo pjesa e datës 19, unë dua t'ju them që zoti Rama mund të shkojë të përfaqësojë Shqipërinë, por unë dyshoj që në rast se përfaqësimi do të jetë ashtu siç mendojnë shqiptarët, pra shkon Rama apo shkon Shqipëria. Pra këtu është diferenca. Nuk shkon Rama, shkon Shqipëria. Pavarësisht se Rama është kryeministër, që do të thotë ne për shembull, unë jam Gylseni. Gylseni po mos ishte avokat, do shkonte dot në gjykat? Do shkonte si pal. Po Gylseni shkon në gjykat sepse është avokat. Pra, Gylseni përfaqëson veten sepse është avokat dhe hyn e del nëpër gjykata. Po Gylseni, si qytetar i thjesht, nuk mund të hyjë dalë nëpër gjykatë, se diçka do të thotë që ka mirë. Pra do të thotë që avokati Gylseni shkon në gjykatë. Rama, kryeministri, shkon në takim sepse përfaqëson Republikën e Shqipërisë për shkak se është kryeministër. Është shumë e thjeshtë kjo gjë. Jo se Trumpi po pret Ramën. Pra, në rast se Trumpi do të kishte një politik me Edi Ramën, Trumpi do të kishte çuar në 11 maj dhe brenda muajit maj urime për Edi Ramën. Si bëri administrata Biden. Ndërsa as Rubio, as Trumpi nuk dërguan diçka të tillë. Dhe Trumpi, për të përfituar diçka që është individuale se bordi, është diçka, një shpikje individuale që të vinë në konflikt me OKB-n. Tani, edhe ti,
edhe unë t'jemi realist, në rast se të një ftesë nga presidenti i Amerikës do ta refuzoje? Atëherë ne do jemi këtu avokat për ta diskutuar këtë. Po nuk do ta refuzoje se s'ke, edhe një herë, po s'ke të refuzoj, këtë refuzoj superfuqinë globale? Nuk refuzoj superfuqia edhe sikur të kesh konflikte. Prandaj them që vajtja e Ramës në Amerikë nuk është vajtja individuale, është vajtje sovraniteti, pra shkoj për përfaqësuar Republikën e Shqipërisë. Nuk është ajo çfarë është bërë në të shkuarën që Bideni u takonte me Ramën për shkak të Sorosit. Nuk kemi në këto kushte. Dhe ju do të shikoni se si do të lëviz brenda Marsit. E tham, edhe kemi thënë të parët, e Perubion që tha ku shkoj, nga Marsi është epokë e re në Europë. E mamen, apo e ke harruar, se 3 ditë të zjat lajmë, pastaj e mbajmë me mjaft mirë avokat, por prandaj ju thash edhe më parë që vazhdimin e kësaj përgjigje, me atë që do ndodhë, unë dua të përshëndes të gjithë ata gjykatësit dhe prokurorët të cilët i bën furçe vetes tyre, të kenë kujdes mos të plasin ndonjë skandal në Amerikë për Shqipërinë, në disa video komunikime, mesazhe, se di. Sepse duhet keni parasysh që gjykatësit tanë, edhe mani men ju për non gradat edhe situatën dhe këto që i tha para, shumë para kohë, dhe tani po them edhe këtë të fundit ta kesh kështu të arkivuar, kujdiet. Disa të cilët kanë shkuar dhe kanë bërë djemtë mirë në Amerikë. Isha dhe mos plasi pas disa vitesh në i skandal. Ashtu si plas gjithmonë në Amerikë, që çuditërisht pas një kohë të caktuar dalin ato lajme. Shpërthej. Pra, ne kemi thënë këtu, dhe të kam thënë vazhdimisht, që nga janari 2025-ës në janar të 2026-ës, Trumpi është super lord në aspektin ndërkombëtar. Nga marsi që po vjen, deri në marsin, në prill të 2027-ën, Trumpi do merret me Ballkanin Perëndimor edhe me Europën. Dhe goditjet që ai do të bëj që të instalohet totalisht në Bashkimin Evropian fuqia amerikane në dukje, jo thjesht në prapasken. Dhe në të njëjtën kohë kur përdorej drejtësia kundër opozitës, të ndëshkoj prokurorët dhe gjykatësit të cilët kanë bërë pakt me njëri tjetrin për të goditur opozitën. Pra, në vendet si Shqipëria dhe në vendet të tjera që përmes, kujdes këtu, se këtu do shikosh Francën, nuk ka reaguar akoma për Francën aje, sepse është 2027-a. Pra, do të shikosh ti që kur Trumpi dhe Rubio do të reagoj për sa i përket dënime politike përmes procesit penal, është mesazh edhe për gjyqtarët dhe prokurorët shqiptar të cilët kanë punuar për Edi Ramën, që shiko, me ikjen e administratës Trump në të ardhmen, një administratë tjetër do të zbardhi patjetër komunikimet që ka pasur me ty si prokuror, si gjyqtar, sepse detyra, se ky është sekreti, detyra e çdo punonjësi të ambasadës, të çdo vendit, po unë jam i bindur që edhe të Amerikës e ka, jam i bindur për këtë, është që të raportoj pasi ikën nga takimi me çdo njeri të drejtësisë së re, prokuror, gjykatës, kryeprokuror, kryetar gjykate, kështu me radhë, raporton me njëherë diskutimin. Pse? Sepse po ta shikoni ju, amerikanët në delegacione nuk çojnë një tek pull, çojnë 4-5 veta. Secili prej tyre, në mënyrë sekrete, duhet të çojnë në të njëjtën kohë raportimin tek vendi. Dhe në rast se dikush nga këta mashtron, i thonë hajde këtu tani, po, hajde këtu na thuaj tani pse ky tha këtë, ti ke thënë këtë gjë. Pra që të dy keni mashtruar. Hajdeni të dy këtu, se do vinë të tjerët. Pra ky është siguria
siguria që kanë shtetet serioze në aspektin diplomatik. Dhe ju e shikoni shumë mirë që kjo Nancy edhe të tjerë që vinë dhe qëndrojnë në pozita të tilla për arsye se janë në një nivel tjetër diplomatik, nuk se janë në një nivel diplomatik të lartë, po janë atje ku duhet dhe ashtu siç duhet, por komunikimi që bëhet në institucionet e tyre që japin llogari do të jetë i tillë që të saktësojnë ngjarjet dhe takimet. Pra, në rast se ata kanë marrë si orientim që të shkojnë të peshkojnë një prokuror apo një gjykatës që të aprovojë, pra ata i bën një ofertë të bukur, po që të bën një veprim të gabuar. Pra, arresto mua këtë. Ai që është prokuror shqiptar dhe gjyqtar thot, por do ta bëj unë, kupton? Del përpara, bëj unë, çfarë thua, kupton? Po ata nuk e kuptojnë që ai ta tha që dhimbisht që ty nesër të ketë peng. Dhe po të ka peng, të përdor, dhe kur të përdori, do të lëshoj. Kur të lëshoj, atëherë plas skandali. Edhe në sy të publikut tënd shkon zero. Pra, e gjitha kjo, çfarë unë ju tregova, është e vërteta e një diplomacie serioze. Prandaj them që tek skandalet që ne kemi thonë më përpara dhe dolën, dhe tek manuali që kemi thënë përpara dhe doli, dhe tek kjo rasti që është në marsje në vazhdim do shikosh që Trumpi do merret këtu, edhe për te këty, edhe me botën, por ajo që të ndodhi për Shqipërinë do të jetë pothuajse në interes edhe të Maqedonisë së Veriut, edhe të Kosovës. Dhe duke i dhënë një titull situatës, unë mendoj se me ardhjen e epokës së re, epoka Rama ka mbaruar dhe ka ndaluar në momentin e shpalljes së epokës së re. Dhe nuk ka vlerë më a ka foto apo nuk ka, a ka pjesëmarrje në 19 shkurt. Do të them diçka tjetër. E di ti, kur kam probleme syrin. Unë dua, po, të shkoj atje. Unë dua të shkoj. Unë dua që rasti Balluku mos të shkoj kur në prokurori të merret mas ndaj saj. Imuniteti duhet të vazhdoj kështu, edhe pse jo mos të luhet me nenin, edhe pse jo duhet të luhet me nenin 288 dhe 289 të kodit të procedurës penale. Pse? Sepse është pikërisht ajo që çojë misionin deri në fund, që të kuptosh që ai që të ka tradhtuar dhe të ka mashtruar. Dhe këtë duhet ta mësojnë qytetarët që ai ju ka mashtruar dhe ju ka tradhtuar për të përfituar vetë. Dhe Bordi i Paqes ka Tony Blair, nga cilat para është paguar Tony Blair që tjetë këshilltari i Edi Ramës? Nga paratë e Edi Ramës, më do të ditë? Nga paratë e mia dhe tua që rrimë dhe paguajmë rritje energjie elektrike, çfarë do gjëje ti të kesh të mendosh? Paguajmë ne që Rama të bëjë tallall me lekët tona dhe duke përdorur emra të tilla që të vendosi emrin e tij në bord apo në paqe që janë këto budalliqe. Prandaj ju them, mënyra se si Rama përdor takimet janë për të shpëtuar veten edhe për të fituar kohë, po jo se Rama kërkon të instalojë diçka tjetër, sepse Rama nuk e ka problemin me Shqipërinë, e ka problemin me jashtë. Dhe janë këto 3 pikat kryesore: ambasada franceze, ambasada gjermane dhe ambasada e Shtetet Bashkuara të Amerikës, që tani po vendos një epokë të re në marrëdhëniet ndërkombëtare midis shteteve respektive. Avokato, të falenderoj shumë edhe të që nisëm fund do ta vazhdojmë për atë që do ndodhë në 19 tutje. T'jam mirënjohës shumë, avokat. Faleminderit edhe ju për ftesën.